që 10 vite më lidhem me këtu. Të kujtojmë ditën më të përgjakshme të popullit tonë. Që keni fund kështu, ti me i lirën. Mirë i kam. Së që ditë kërë të bja në anë, dikëm tjetë në shpi. Ashtë ta i shkon mirë me shkute në ajhozë, se të këtër të sansë jënë të bërë. Por vakina ka bërë dikur se hire. Jati, jati! Na kemi ardhë për fëmi. Ti a di që ki grun e pushtume. A vë do me na marrë fëtyrëna? Nuk je mirë, nuk e ki kryt e këfjallët. Ku me di që farë andre ke pa. Nësë lumja këtu veqë, nësë atë fëmi duhet me pështë.